Peshkatari Vasko, me lëkurën e njollosur nga dielli dhe kripa e oqeanit, dhe Nalu, delfini me një pendë pak më të errët se të tjerët, u takuan një mëngjes të ngrohtë në bregdet. Vasko, një plak me pak miq në fshat dhe me pamjen e lodhur të dikujt që ka parë shumë stuhi, po hidhte rrjetën e tij të konsumuar nga varka e tij e vogël prej druri. Nalu, një delfin i ri dhe i fortë, po notonte i lirë, duke kërkuar peshk. Vetmia rëndonte mbi supet e lakuara të Vaskos, një barrë që deti dukej se e kuptonte. Nalu, nga ana tjetër, ndjeu lirinë e atyre ujërave, por edhe një kuriozitet të pazakontë për njerëzit. Ishte një aksident që i bashkoi. Vasko, në një ditë me det të trazuar, e ngeci rrjetën e tij në shkëmbinj të zhytur. Rryma ishte e fortë dhe plaku luftoi, duke ndjerë duart e tij duke rrëshqitur. Papritmas, u shfaq një hije e errët dhe e shpejtë. Nalu, me forcën e saj mbresëlënëse, u ngatërrua në rrjetë, jo për t'u kapur, por për ta tërhequr atë, duke e çliruar nga shkëmbinj. Vasko, i rraskapitur, e shikoi delfinin duke e shtyrë rrjetën në sipërfaqe, me një gjest që dukej i planifikuar. Nuk kishte frikë, vetëm habi dhe mirënjohje që i shtrënguan gjoksin peshkatarit. Një shpëtim i papritur, një pakt i heshtur u bë midis njeriut dhe krijesës së detit. Era e detit dhe e peshkut të freskët përshkonte ajrin në gjirin e vogël ku jetonte Vasko. Kasollja e tij e thjeshtë prej druri me pamje nga oqeani ishte streha e tij e vetme. Brenda, heshtjen e thyente vetëm fishkëllima e erës. Jashtë, pafundësia blu që ishte jeta e tij. Vasko, i mësuar me vetminë, tani ndjeu një pritje të lehtë ndërsa dilte në det. Nalu po e priste. Ajo nuk vinte çdo ditë në të njëjtën kohë, por shfaqej papritur, një kërcim i fuqishëm që çante sipërfaqen e ujit, duke njoftuar mbërritjen e saj. Delfini e ndoqi, duke notuar afër varkës, me sytë e tij të errët të fiksuar te peshkatari. Nuk kishte frikë, vetëm një qetësi të përbashkët. Vasko, me zërin e tij të ngjirur, i foli Nalut, i tregoi për peshkimin, për yjet. Dhe Nalu dëgjonte, me kokën pak të anuar, sikur të kuptonte çdo fjalë. Vasko kishte një shenjë të gjatë në parakrah, një kujtesë për një grep të pabesë. Nalu, përveç pendës më të errët, kishte një mënyrë të veçantë klithjeje, një tingull që Vasko kishte mësuar ta dallonte midis shumë tingujve të tjerë të jetës detare. Detaje të vogla që i lidhnin ata. Deti, i cili kishte qenë gjithmonë jetesa dhe rutina e tij, u bë një vend miqësie të thellë. Jeta e Vaskos, e shënuar më parë nga humbjet dhe ashpërsia e izolimit, fitoi një kuptim të ri. Prania e atij delfini, të lirë dhe të fuqishëm, ishte provë se lidhja mund të lindte aty ku më pak e priste. Çdo ditë, lidhja midis peshkatarit të vjetër dhe delfinit besnik bëhej më e fortë, më e pashpjegueshme për ata që e shihnin nga jashtë. Një lidhje që njeriu dhe deti e thurnin së bashku, mes kaltërsisë së pafundme të oqeanit. Ditët zgjateshin si valët që përplaseshin në breg, dhe lidhja midis Vaskos dhe Nalus, delfinit me pendë të errët, thellohej. Varka e vogël prej druri e Vaskos, dikur një vend i vetmuar pune, tani ishte skena e një miqësie të papritur. Çdo mëngjes sillte pritjen e një takimi të ri në blunë e paanë të oqeanit. Nalu, me forcën dhe inteligjencën e saj, u bë më shumë se një shoqe, ajo ishte pjesë e jetës së peshkatarit. Rutina e tyre ishte një balet ujor. Nalu shoqëronte Vaskon në daljet e tij të përditshme, trupi i saj i hijshëm rrëshqiste nëpër ujë pranë varkës. Delfini dukej se i kuptonte lëvizjet e rrjetave dhe ndonjëherë, me kërcime dhe cicërima, ai tregonte se ku ishin më të dendura tufat e peshqve. Vasko, me fytyrën e tij të shënuar nga dielli, bisedonte me Nalun, duke ndarë mendimet e tij, shqetësimet e tij për mungesën e peshqve ose retë që formoheshin në horizont. Delfini përgjigjej me një zhytje të shkathët ose një tingull specifik, një gjuhë që vetëm ata e kuptonin. Ajo miqësi mbushte vetminë që Vasko mbante. Në det, ai nuk ndihej më vetëm. Nalu sillte një gëzim ngjitës me kërcimet e saj akrobatike dhe lëvizjet e saj të gjalla. Delfini, nga ana tjetër, demonstroi besnikëri të pakushtëzuar, duke e mbrojtur varkën nga peshkaqenë kuriozë ose rryma të pabesë. Një herë, gjatë një stuhie të papritur, Nalu notoi pranë varkës, duke e udhëhequr Vaskon përsëri në gji, duke vepruar si një far i gjallë. Besimi midis tyre ishte i plotë. Vasko kishte mësuar ta donte atë det në një mënyrë të re, një vend lidhjeje, jo vetëm punë. Zhurma e valëve, aroma e kripur e detit dhe flladi që ia fërkonte flokët Vaskos ishin pjesë e simfonisë së përditshme. Ngrohtësia e diellit në lëkurën e tij, ndjesia e ujit të ftohtë në këmbët e tij, gjithçka përjetohej më intensivisht për shkak të pranisë së Nalus. Ndonjëherë, delfini sillte guaska shumëngjyrëshe ose objekte të vogla nga fundi i detit, duke i vendosur me delikatesë në buzë të varkës, dhurata nga një mik nënujor. Këto ishin gjeste që flisnin për një dashuri të thellë, për një partneritet që shkonte përtej fjalëve. Megjithatë, koha, ai mjeshtër i pamëshirshëm, po fillonte të linte gjurmën e saj tek Vasko. Trupi i peshkatarit, i mësuar me mundin e detit, po tregonte shenja lodhjeje. Rrjetat dukeshin më të rënda, krahët i dhembnin më shumë kur tërhiqte varkën. Frymëmarrja e tij, e cila më parë kishte qenë e fortë dhe e vazhdueshme, tani vinte me më shumë mundim pas një dite peshkimi. Nalu, me ndjeshmërinë e saj të shtuar, e vuri re. Kërcimet e tij u bënë më pak të gjalla dhe ai kaloi më shumë kohë nën ujë, duke u rishfaqur pranë varkës me një vështrim më të vëmendshëm, pothuajse të shqetësuar. Ai notoi në rrathë më të ngushtë, sikur të donte ta mbronte Vaskon nga diçka e padukshme që po afrohej. Një ogur delikat se batica e jetës së peshkatarit po fillonte të ndryshonte. Bluja e thellë e oqeanit, që dikur nuk kishte qenë gjë tjetër veçse liri për Vaskon dhe Nalun, filloi të merrte nuanca të ndryshme. Nuk ishte më qetësia ose trazimi i zakonshëm, ishte një heshtje që peshonte rëndë, një mungesë që delfini, me ndjeshmërinë e tij, e ndjente në çdo valë. Vasko, peshkatari i vjetër, kalonte më shumë kohë në kabinë, duke parë detin nga dritarja, në vend që të ishte në të. Era e kripës dhe e peshkut, që ishte jeta për të, tani dukej e përzier me një ajër malli, një paralajmërim që Nalu e kapi qartë. Peshkatari nuk dilte më në det çdo ditë. Rrjetat mbeteshin të varura, duke u tharë në verandë, të papërdorura. Nalu, i cili më parë kishte pritur varkën e Vaskos në hyrje të gjirit, tani notonte më afër bregut, me sytë e tij të fiksuar në kabinë. Delfini bënte tinguj të ndryshëm, kërcitje më të gjata dhe më të trishtueshme, sikur ta thërriste mikun e tij në aventurën që nuk mund ta kishte më. Lëkura e Vaskos, dikur e nxirë dhe e fortë, kishte marrë një ton më të zbehtë, dhe hapat e tij në rërë ishin më të ngadaltë, zvarritës. Vasko ndjeu se koha po mbaronte, si rëra e imët që i rrëshqiste nëpër gishta. Duart e tij, dikur të forta në timon dhe në hamak, tani dridheshin pak ndërsa mbante filxhanin e kafesë. Deti, i cili kishte qenë gjithë jeta e tij, dukej i largët. Ai shikoi horizontin, jo me shpresën për të gjetur peshk, por me nostalgjinë e dikujt që sheh fundin e një udhëtimi. Vetmia që Nalu e kishte larguar po e përndiqte përsëri, edhe më mizore tani që e njihte shoqërinë e saj. Nalu pastaj filloi të vepronte në një mënyrë që ia thyente zemrën. Ai ndalonte pikërisht para kasolles së Vaskos, duke lëshuar thirrje të larta, të vazhdueshme, si një kërkesë, një lutje. Ato nuk ishin cicërima lozonjare, por një tingull plot shqetësim, dëshpërim. Delfini kërceu më ngadalë, pa gëzimin që kishte më parë, vetëm që Vasko ta shihte nga dritarja. Do të qëndronte pranë plazhit për periudha të gjata, me trupin pothuajse të palëvizshëm në ujë, sytë e fiksuar në derën e kabinës, sikur të ruante një thesar që e dinte se po i rrëshqiste. Një mëngjes, një kollë e fortë e zgjoi Vaskon. Zhurma jehoi në qetësinë e kabinës. Nalu, jashtë, bëri menjëherë një kërcim të ulët dhe pastaj u zhyt, duke u rishfaqur me një zhurmë të fortë dhe të zgjatur, një vajtim që u përhap në të gjithë detin. Nuk kishte stuhi në horizont, asnjë rrezik peshkaqenësh. Vetëm siguria se diçka po ndryshonte, në mënyrë të pakthyeshme, brenda asaj shtëpie të vogël pranë detit. Delfini ndjeu atë që peshkatari i vjetër po përpiqej të fshihte, brishtësinë në rritje, fijen e fundit që shtrihej në ajrin e kripur bregdetar. Ajri në bregdet dukej më i dendur, i mbushur me një heshtje me të cilën deti nuk ishte mësuar. Vasko e dinte këtë. Ai ndjeu në çdo kockë të lodhur se fundi i udhëtimit të tij po afrohej. Sytë e tij, të përqendruar më parë në horizont në kërkim të peshkut, tani ishin humbur në blu me një trishtim të thellë, si dikush që i thotë lamtumirë një miku të vjetër. Çdo lindje dielli ishte një dhuratë, çdo perëndim dielli një lamtumirë e heshtur. Kasollja e vogël, e mbushur me aromën e kripës dhe rrjetave të vjetra, dukej sikur pëshpëriste për fundin e një kohe. Dhe Nalu, delfini me pendë të errët, i ndjeu të gjitha këto me një intensitet që vetëm kafshët besnike mund ta bëjnë. Vasko u përpoq të shtrihej çdo moment. Ai u ul në verandë për më gjatë, duke parë Nalun të notonte pranë bregut. Ai i foli atij, zëri i tij i ngjirur, pothuajse një pëshpëritje, duke kujtuar udhëtimet e mëdha të peshkimit, stuhitë që kishte kapërcyer, të gjithë jetën që kishte kaluar në det. Nalu e dëgjoi, trupi i tij lundronte pranë sipërfaqes, sytë e tij të fiksuar te peshkatari, sikur donte të kujtonte çdo fjalë, çdo imazh të atij njeriu që ishte bota e tij. Nuk kishte më gëzimin e kërcimeve të mëparshme, vetëm prania e vazhdueshme dhe shikimi i vëmendshëm. Aroma e detit dhe era që vinte nga oqeani tani dukej se kishin një shije të hidhur lamtumire. Peshkatari kujtoi ditët e para, frikën, frikën që u shndërrua në besim. Tani, ishte një dhimbje tjetër. Një dhimbje mirënjohjeje për atë shoqërues të papritur që deti i kishte dhënë. Një pasdite të vonë, me perëndimin e diellit në horizont duke e lyer qiellin portokalli dhe vjollcë, Vasko, me një dorë të dridhur, i hodhi Nalut një guaskë të vogël të bardhë që e mbante gjithmonë në xhep. Delfini e kapi me delikatesë në majë të pendës së tij. Nuk ishte një dhuratë e thjeshtë, ishte një premtim, një lidhje e fundit. Kujdesu për gjithçka, miku im, murmuroi ai, zëri i të cilit pothuajse u zhduk me erën. Nalu, sikur ta kuptonte peshën e atyre fjalëve, fërkoi kokën në buzë të varkës, një gjest i rrallë, i mbushur me gjithë dashurinë e zemrës së tij shtazore. Vasko mbylli sytë për një çast, duke ndjerë spërkatjen e ujit të ftohtë, zhurmën e detit, sigurinë e pranisë së Nalut, ishte një çast i pezulluar në kohë, një pikturë e përsosur dashurie dhe lamtumire. Ai e dinte se kjo ishte prekja e fundit, hera e fundit që do të nuhaste kripën me mikun e tij në krah. Tani nuk kishte lot, vetëm një paqe e dhimbshme që vinte nga pranimi. Rrezet e diellit u zbehën dhe yjet filluan të shfaqeshin në qiellin e errët. Nalu mbeti pranë varkës, prania e tij e pamasë ishte ngushëllimi i fundit për peshkatarin e vjetër. Ai vëzhgoi secilën frymëmarrje të Vaskos, çdo lëvizje të ngadaltë drejt fundit. I gjithë deti dukej se heshtte, në respekt të atij momenti të fundit. Nuk do të kishte më peshkim së bashku, as më biseda të heshtura në mes të oqeanit. Vetëm kujtimi i një lidhjeje që sfidonte kohën dhe natyrën, gati për t'u bërë një jehonë e përjetshme në ujërat e kripura të bregdetit. Mëngjesi tjetër, pas lamtumirës së fundit, erdhi me një qetësi të çuditshme mbi bregdet. Dielli lindte ngadalë, pa shkëlqimin e fortë të ditëve të tjera, sikur vetë qielli të ndjente peshën e asaj heshtjeje. Në kasollen e vogël pranë detit, Vasko pushoi. Gjumi i tij ishte i thellë, i qetë, sikur shpirti i peshkatarit të vjetër të ishte përzier më në fund me oqeanin që ai e kishte dashur aq shumë. Ai u largua butësisht, pa dhimbje, pa një rënkim, duke lënë pas vetëm aromën e kripës dhe një boshllëk të madh në ajër. Nalu e dinte. Nuk vinte asnjë zhurmë nga kasollja, asnjë tym nuk dilte nga oxhaku. Aroma e njohur e Vaskos, dikur kaq e fortë, tani ishte vetëm një jehonë e largët e mbajtur nga flladi. Delfini doli nga gjiri, zhytjet e tij, dikur plot jetë, tani të ngadalta, pothuajse një vajtim. Ai notoi drejt plazhit, pranë kasolles, duke lëshuar një kërcitje të ulët, një zhurmë dhimbjeje që askush, përveç Vaskos, nuk e kishte kuptuar ndonjëherë. Guaska e bardhë, një dhuratë nga Vasko, ishte ende diku në kujtesën e saj. Nalu shikoi kasollen, derën e mbyllur, dhe shikimi i saj i mençur u mbush me një trishtim të thellë, pothuajse njerëzor. Lajmi u përhap shpejt në të gjithë fshatin e vogël. Fqinjët e paktë të Vaskos dhe miqtë e peshkimit u mblodhën për t'i thënë lamtumirë në faltoren e vogël dhe të thjeshtë, pikërisht në plazh. Arkivoli, i bërë nga dru i çelët dhe i zbukuruar me lule që rriteshin në duna, ishte aty. Njerëzit qanin butësisht, duke pëshpëritur kujtime për peshkatarin e vetmuar, duart e tij të pandjeshme, mënyrën e tij të heshtur të të qenit. Ajri ishte i rëndë, me trishtim që i mbulonte të gjithë. Papritur, një lëvizje në ujë tërhoqi vëmendjen e të gjithëve. Një hije e madhe dhe e errët po i afrohej rërës, pikërisht përpara faltores. Ishte Nalu. Delfini besnik, të cilin pak njerëz në fshat e kishin parë nga afër, doli nga uji dhe notoi drejt bregut, trupi i tij i lëmuar shkëlqente në dritën e zbehtë. Ai u ndal disa metra larg faltores, shikimi i tij i fiksuar në derë. Nuk kishte frikë në sytë e tij, vetëm një dhimbje aq të qartë sa ua thyente zemrat atyre që e panë. Njerëzit heshtën, u tronditën dhe u prekën, të magjepsur nga skena e pabesueshme. Pastaj Nalu bëri të paimagjinueshmen. Me një shtytje të fuqishme, ai kërceu nga uji, lart, më lart se kurrë në çdo ditë të lojës. Trupi i tij u përkul në ajër, një hark i përsosur, dhe ai lëshoi një ulërimë të gjatë, një vajtim që u përhap në të gjithë detin dhe tokën, një britmë që dukej se vinte nga vetë shpirti i oqeanit. Ai tingull, plot dhimbje dhe lamtumirë, bëri që lotët të rridhnin lirshëm në fytyrat e të pranishmëve. Shumë vunë duart në gojë, të paaftë ta besonin. Disa nxorën telefonat e tyre, duke regjistruar atë moment të pamundur, provë të një dashurie që tejkalonte jetën. Ai delfin, i egër dhe i lirë, ishte aty, duke qarë në mënyrën e tij, duke i thënë lamtumirë mikut të tij peshkatar. Imazhi i fundit i gdhendur në mendjen e të gjithëve ishte Nalu, delfini besnik, trupi i tij i lagësht shkëlqente në ajër, një vajtim që jehonte në heshtje, i gjithë deti dukej se qante për kërcimin e tij të lamtumirës.